Allahu shpërblet thosh për ligjëratën, vazhdojmë me pyetje që na kanë ardhur. Pyetja e parë, selam aleikum, një pyetje për hoxhën e nderuar. Si bëhet sevisejda, a duhet të themi tehiyatin, selavatet dhe lutjet kuranore? Pastaj të bëjmë sevisejde apo si bëhet? Allahu ju shpërblet. Wa aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sevisejda bëhet për shkak të gabimeve që i bëjmë namaz, duke shtuar ose duke paksuar diçka për atyre të cilat nuk janë të domosdoshme për ekzistencën e namazit. Kushdo që shton diçka ose pakson diçka në namaz për atyre të cilat nuk janë të domosdoshme për me ekzistuar namazi, në fund namazit si lehtësim për përmirësimin e gabimit, Allah subhanahu wa taala e ka bërë për neve ligj me i bot 2 sejdë. Edhe mbulohet, rregullohet gabimi që kemi bën. Që ato 2 sejdë kur bëhen, në komentet e hadithit dietarët kanë dhënë disa mendime. Disa kanë thonë që bëhet pasi që tipet selami, anën e djathtë, për shkak se selami në namaz vetëm selami i parë është obligativ, i dyti nuk është obligativ, me dashurish një rjofmi selam aleikum, kur të falmi edhe qumi, nuk është paqare me thonë edhe anën e majtë. Dhe si t'jam me selam, anën e djathtë u kry namazi, del edhe e bën sevisejden. Disa kanë thonë duhet me bën sevisejden para se me dhënë selam. E bën sevisejden 2 herë në sejde, sikur bin në namaz, edhe kthesh edhe jep selam. Disa pastaj kanë thonë, nëse kena paksuar në namaz, duhet me bë sevisejden para se me dhënë selam, nëse kemi shtuar në namaz, duhet me bë sevisejden pasi që t'jap me selam. Të gjitha këto pastaj janë mendime, nuk është që ka argument të saktë se do të përpara se për mrapa. Por ajo që unë e shoh më nga të argumenteve është me bë sevisejden pasi t'jap me selam. Ndesh shtove, ndesh nuk ke paksuar, ose ndesh ke paksuar. E lexon teatin, jep selam, on në djathtë, i bën 2 sejdë, edhe kthesh. Pastaj më dash jep selam, më dash jep selam, e teati më nuk ka argument që duhet me lexuar për herën e dytë. Dhe mas i bën sevisejde, nuk ka kërkon argument që duhet me e lexuar edhe tehiatin. Gabimet në namaz, në fund, masi që jep selam on në djathtë, i bën 2 sejdë, masi që i bën 2 sejdë, ka përfunduar gjithçka, namazi u kry sejdën më, nuk ka nevojë më asnjë veprim tjetër. Allahu a'lam.